Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve, në studio jam si gjithmonë me kolegun Edvin Paruca. Mirëmbrëma Paruca. Ola, përshëndetje, me Ola Brukun jemi në këtë edicion informativ ku ndër të tjerë do të ndiqni. Thellohet edhe mbetej skandali me radarët e vëzhgimit në det. News24 zbulon një letër ku ministri I Brendshëm Dritan Demiraj informon ministren e mbrojtjes Mimi Kodheli se gjatë një operacioni policor në 7 gusht në det, radarët janë fikur qëllimisht dhe përpasoj operacionit dështoi. I pyetur nga News24 lidhur me letrën e drejtorit të policisë së shtetit Aki Çako për problematikën e radarëve në det, të cilën e disponon televizioni ynë, kryeministri Rama tha se bëhet fjalë për propagandë kundër luftës antidrog që po bën qeveria. Ai siguroi se mortja kanabis nuk ekziston më. 2 të rinj vdiqën dhe 2 plagosën në një aksident në superstradën Fush Krujt Thuman. Ai ndodhi në mesnatë kur një automjet ku udhëtonin 4 të rinj u përplas me trafik ndarse. Pas disa javësh bllokim, zgjidhet situata në kuvendin e Kosovës. Kadri Veseli ri votohet në krye të tij me 62 vota. Zgjidhen edhe nënkryetarët e tij. Ndërkohë, presidenti Thaçi mandaton Ramush Haradinajn për formimin e qeverisë së re. 10 persona kanë humbur jetën pasi uragani Irma goditi Karaibet, ku gjithashtu shkaktoi dëme të jashtëzakonshme. 2 ishuj janë shkatruar thuajse plotësisht nga stuhia e cila pritet që të kalojë sot pranë Republikës Dominikane. Trajneri kombëtar së Shqipërisë Kristian Panucci analizoi 2 sfidat e para të ekipit që po drejton. Ai pohoi se shumë lojtar nuk janë mirë fizikisht, ndërsa pohoi se gabimet e tij janë pasojë e mosnjohjes së mirë të ekipit. Këto ishin zhvillimet kryesore, flasim tani më gjërësisht. Thellohet edhe mëtej skandali me radarët e vëzhgimit në det. News24 zbuloi një letër nëpërmjet së cilës ministri I Brendshëm Dritan Demiraj informon ministren e mbrojtjes Mimi Kodheli se gjatë një operacioni policor në 7 gusht në det, radarët janë fikur qëllimisht e përpasoi operacioni dështoi. Pas shqetësimit të ngritur nga kreu I policisë së shtetit Aki Çako se problematikat e hasura në sistemin e vëzhgimit të hapësirës detare po bëhen shkak për dështimin e operacioneve anti-kanabis, News24 zbardh një letër të dytë që ministri I Brendshëm Dritan Demiraj I dërgon ministres së mbrojtjes Mimi Kodheli. Në dokumentin e datës 1 shtator 2017, ministri Demiraj ngrej dyshime të forta se gjatë operacionit anti-kanabis të datës 7 gusht, punonjësit e kompanisë që ofrojnë shërbimin fikën qëllimisht sinjalin në sistem. Në letrën drejtuar Kodhelit, ministri Demiraj denoncon skandalin e dytë, ku sipas tij të paktën gjatë një operacioni anti-kanabis, sinjali është fikur qëllimisht nga punonjësit e kompanisë, me argumentin se në det po lëviznin objekte false. Përveç problematikës së vazhdueshme të sistemit, menaxhuesit dhe punonjësit e kompanisë kanë shkaktuar shqetësim deri në heqjen e sinjalit gjatë operacioneve në hapësirën detare. Rasti më flagrant ishte I datës 7 gusht 2017, kur nga kjo qendër nuk u dha informacion për një mjet lundrues që po lëvizte me shpejtësi përballë derdhjes së lumit Shkumbin. Nga ana jonë organizua një operacion I përbashkët mes forcave policore shqiptare, si do njoftua pala malazeze. Në kulmin e këtij operacioni, u ndërprer sinjali I sistemit në qendër dhe sipas informacioneve të marra, ndërprerja u bë nga inxhinieri I firmës mirëmbajtëse, me pretendimin se në hapësirën detare ishin shfaqur disa objektiv falso. Në këtë dokument, ministri Demiraj referon disa fakte, sipas të cilave nga 50 operacione anti-kanabis të ndërmarra në det nga policia e shtetit, gjatë të cilave janë kapur 51 mjete lundruese, 35 prej të cilave në hapësirën detare shqiptare, sistemi ka dhënë alarmin vetëm për 4 prej tyre. Mëteja I thekson faktin se sistemi nuk ju përgjigjet nevojave operacionale për kontrollin dhe mbikëqyrjen e kufirit detar, pasi nuk e mbulon të gjithë hapësirën me vëzhgim, dhe si rezultat krijohen kënde të vdekura që shfrytëzohen nga trafikantët, sidomos në ato zona të klasifikuara me risk. Gjatë operacioneve, kryesisht anti-kanabis, thekson ministri, nuk bëhet detektimi I mjeteve të vogla dhe I njerëzve, gjithashtu nuk janë identifikuar mjetet e dyshimta apo mjetet e policisë të përfshira në to, gjë që tregon se ndjeshmëria dhe parametrat e sistemit aktual janë shumë larg parametrave të kërkuar. Mëtej Dritan Demiraj shkruan: Nuk ka kamera të integruara në sistemin e vëzhgimit të hapësirës detare, të cilat janë në gjendje të afrojnë objektet, të përcaktojnë largësinë nga objektet dhe midis tyre. Por pyetjet që shtrohen janë: a është vlerësuar shqetësimi I ngritur nga kryepolici Çako, po ai ministri të Brendshëm Demiraj?
Pas publikimit në News24 të letrës së Hakiçakos, Ministria e Mbrojtjes u kujdes të hithe poshtë të gjitha pretendimet e tij, por zyrtarisht ky institucion nuk i është përgjigjur as policisë së shtetit dhe as Ministrisë së Brendshme për të gjitha shqetësimet e ngritura nga ana e tyre. I pyetur nga News24 lidhur me letrat e zyrtarëve të lartë që evidentojnë problematikën e radarëve në det, kryeministri Rama tha se bëhet fjalë për propagandë kundër luftës antidrogë që po bën qeveria. Ai siguroi se mortja kanabis nuk ekziston më dhe se filmi i tij mbaroi. Kryeministri Rama siguroi se ky vit do të përmbyllë atë që e konsideroi film me kanabis. I pyetur nga News24 për letrën e Hakiçakos që televizioni ynë disponon, ku shprehet shqetësimi se mos funksionimi i radarëve detar ka sjellë dështim të disa operacioneve për arrestimin e trafikantëve, Rama foli për propagandë të turpshme, ndërkohë që sipas tij, qeveria është në fazën përmbyllëse të betejës anti-kanabis dhe fituese e kësaj beteje. Zonat janë kokëforta, propaganda është propagandë dhe përpjekja që bëhet për ta shpërndarë gjithandej këtë lloj propagande është i përpjekje themi pak e turpshme. Sot jemi në kushtet kur, siç e konfirmojnë vetë partnerët tanë, territori është krejtësisht i pastruar nga kjo mortje edhe që ky vit e mbyll këtë film. Kështu që kush ka hyrë në rol për të luajtur në këtë film do të gjejë rol tjetër se ky film mbaron këtë vit. Kryeministri dha një përgjigje edhe për akuzat e ngritura nga Partia Demokratike, por edhe ishte përndjekurit politik sa i takon propozimit të tij për të emëruar Gramoz Ruçin si kryetar të kuvendit. Ndërkohë që kush ndjehet i provokuar nga cili do qoftë, përfshirë dhe Gramozit, në emër për ndjekurve dhe nuk është ndjerë i provokuar 27 vjet në Saliun në krye të Partisë Demokratike, për mua është thjesht një hipokrit që nuk meriton asnjë respekt dhe asnjë humbje. Nga Velipoja, Rama ju përgjigj interesit të gazetarëve lidhur me reformën zgjedhore, si edhe përfshirjen e Lëvizjes Socialiste për integrim në të. Kurrizi i LSI-s nuk është asnjëherë i referimi për gjëra të mëdha. S'ka qenë asnjëherë, po ashtu si çfarë thuhet. Qëllimi që bëjmë gjëra të caktuara duke matur sa e ka kurrizin e LSI. Do përfillim çdo deputet dhe do bëjmë çmos që të garantojmë një ndërveprim sa më mirë midis qeverisë dhe gjithë forcave parlamentare. Rama la të hapur mundësinë e arritjes së një marrëveshje me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha për një qeveri të përbashkët në prag të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Kjo mbetet për të parë për diskutuar, s'kam ndonjë paraqitje lidhur me këtë. Unë besoj që pavarësisht se ka pasur disa aspekte negative, sidomos në raport me individ që janë penalizuar pa drejt në një proces pak trumujshëm, marrëveshja dhe çfarë solli ajo kanë qenë një mirë e madhe për vendin. Këto deklarata kryeministri Rama i bëri në Velipoj gjatë ditës së dytë të takimit informal me ministrat e kabinetit të tij. Rama shpalli fitoren e një lufte që nuk ka ndodhur, kështu shkroi kreu demokrat Lulzim Basha pas deklaratave të kryeministrit Rama në lidhje me luftën anti-kanabis. Askush nuk është arrestuar, asnjë drejtues i trafikut nuk është zbuluar, asnjë organizat trafikantësh nuk është goditur, asnjë rezultat konkret nuk ka patur, shkruan Basha. Ai komenton se droga shqiptare është kthyer në problem politik për qeveritë europiane dhe Bashkimin Evropian, duke rrezikuar integrimin e vendit dhe kthimin e vizave. Sipas Bashës, Rama nuk e fshet dot këtë realitet dhe shpall fitoren e luftës imagjinare. Basha përmend zgjedhjen në krye të kuvendit të Gramoz Ruçin, të cilit sipas tij i është refuzuar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të përfshirjes në krimin e organizuar dhe trafikun e drogës, por edhe të Fatmir Xhafës, vëllai i të cilit është dënuar nga Italia për trafik ndërkombëtar kokaine. Është lojë e rrezikshme, inkurajim për trafikantët dhe kriminalët. Është një lojë që do ketë pasoja për shqiptarët dhe të ardhmen e Shqipërisë, përfundon kreu demokrat. 123 kg kanabis sativa janë sekuestruar në Tepele në 2 zona të ndryshme. Në operacionin e parë, policia ka ushtruar kontroll në banesën e 58 vjeçarit Sejid Bejko në fshatin Dukaj, ku ka gjetur 66 kg kanabis sativa në sas gati për të trafikuar.
58 vjeçari u vu në pranga në akuzën e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Ndërkaq në fshatin Gusmar, policia sekuestroi në një banesë 57 kg kanabis të ndara gjithashtu në disa thas. Policia bën me dije se nisi procedimin penal në gjendje të lirë, një mas që merret për shkak të moshës ndaj 83 vjeçarit me iniciale ZB, i cili rezulton pronar i banesës ku nuk jetonte prej disa kohësh, po hetohet për të tjerë të përfshirë në kultivimin e drogës dhe zbulimin e destinacionit të saj. Dy ditë përpara seancës konstituive të parlamentit të ri të dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit, trupa e ambasadorëve në vendin tonë takohen me kryeministrin Edi Rama. Ambasadori Luv, Vlahutin dhe ai gjerman, por edhe të shumt vendeve të tjera kanë qëndruar për mbi një orë në selinë e kryeministrisë ku në fokus mësohet të ketë qenë integrimi, lufta ndaj kanabisit dhe reforma në drejtësi. Kujtoj se 3 ditë më parë, ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin u ndal tek qeveria e re dhe shkrirja e Ministrisë së Integrimit. Ka ende disa paqartësira lidhur me ndryshimet që do të kemi sa i takon mekanizmave të bashkërendimit të Bashkimit Evropian. Ndaj, unë do të kem disa takime në ditët në vijim, u shpreh Vlahutin 3 ditë më parë gjatë shkollës verore europiane që u mbajt në ambientet e kryesisë së kuvendit. Besnik Bare pritet të drejtojë seancën e parë parlamentare të Kuvendit të ri të Shqipërisë, që do të mblidhet të shtunën më 9 shtator. Burime për News24 thanë se deputetët e opozitës, duke nisur që nga Sali Berisha si deputeti më i vjetër, kanë refuzuar të drejtojnë seancën. Pas Berishës edhe Tritan Sheu dhe Alim Kosova nga PD kanë refuzuar. Pas disa refuzimeve për zbatimin e rregullores, radha i vjen deputetit Besnik Bare i Partisë Socialiste. Para ditën e së shtunës parashikohet ngritja e komisionit për verifikimin e mandateve të deputetëve të rinj, ndërkohë menjëherë pas ditën orën 18 pas raportit të komisionit pritet të bëhet betimi i 140 ligjvënësve të rinj, si dhe zgjedhja e Gramoz Ruçit në kryet kuvendit, propozimi i Partisë Socialiste që gëzon shumicën parlamentare. Betimi i qeverisë së re pritet të ndodhë në nisje të javës tjetër, ndërkohë që konferenca e kryetarëve do të vendosë për seancën e radhës, gjatë së cilës kryeministri Rama do të prezantojë programin e ri të qeverisë, ndërkohë nesër një ditë para zhvillimit të seancës, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike pritet të mbledhin grupet parlamentare. Përfundoi në mesditë takimi informal i kabinetit Rama 2 në Velipoj, ku siç mësohet ministrat kanë prezantuar strukturën e re të dikastereve që do të drejtojnë sipas ministrive që janë rikompozuar. Gjithashtu të gjithë ministrat kanë prezantuar dhe agjensitë dhe institucionet e reja të varësisë pas shkrirjes së një numri të konsiderueshëm të tyre. Ministrat kanë prezantuar dhe prioritetet e punës tyre gjatë 300 ditëve të para. Burime nga qeveria thanë se gjithashtu ministrat nisur edhe nga turi dëgjesave kanë përfshirë në programin e çdo dikasteri prioritetet e qytetarëve. Në një postim në Twitter, pas mbledhjes së qeverisë, Rama ka shkruar se qeveria e re është gati për të nisur rrugën e re. Lehtësim drastik i burokracisë për qytetarët dhe biznesin, fuqizimi i shërbimeve, rritje ekonomike mbi 5% në 2019, shkroi Rama në Twitter. Dërsa në ndajnë vetëm 2 ditë nga seanca e pare Kuvendit të ri të Shqipërisë, LSI ka mbledhur grupin parlamentar. Komunika Kryemadhi deklaroi se forca që drejton do të jetë në opozitë me keqeverisje, jo me partitë politike. Kryemadhi tha se mungesat e deputetëve në mbledhjet e komisioneve dhe në seancë nuk do të tolerohen. Lëvizja Socialiste për Integrim, që në themelimin e saj ka pasur në themel të saj integrimin evropian, ne do të jemi një grup parlamentar i cili do të votoj dhe do të miratoj çdo iniciativë ligjore, çdo veprim politik dhe ligjor që ka të bëj me integrimin evropian. Kjo pa asnjë më dyshe, sepse ky është edhe një nga objektivat, jo vetëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim, por ky është edhe një nga objektivat më kryesore që shqiptarët e dëshirojnë. Kjo iniciativë qeveria çdo ditë më shumë po e zvoglon dhe po e venit dhe po e eliminon. Ne do të mbështesim po ashtu çdo iniciativë që ka të bëjë me zhvillimin ekonomik, social dhe kulturor, që ka të lidhje të drejtë për drejtë me qytetarët. Do të jemi në opozit me keq qeverisjen, nuk do të jemi në opozit as me partitë politike, por do të jemi në opozit me keq qeverisjen e cila po i ofrohet çdo ditë më shumë qytetarëve. Ajo që do të ketë ky grup parlamentar do të mbajë një qëndrim të jashtëzakonshëm për sa i përket pasurimit të jetës parlamentare, për sa i përket iniciativave ligjore që do të paraqesim dhe do të kemi një risi. Grupi do të jetë i organizuar në bazë të komisioneve të përhershme, ku çdo deputet duhet të jetë pjesëtar në këto komisione. Mungesat tona do të jenë të patolerueshme.
Shojmë tani aktualitetin, 2 të rinj kanë humbur jetën dhe 2 të tjerë kanë mbetur të plagosur si pasojë një aksidenti në superstradën Fushkruj Thuman. Shkak i aksidentit tragjik dyshohet të ketë qenë shpejtësia tepër e lartë me të cilën udhëtonin 4 të rinjt. 2 të vdekur dhe 2 të plagosur është bilanci i aksidentit në superstradën Fushkruj Thuman. Aksidenti tragjik ndodhi në mesnatë, ndërsa një automjet me targa AA 166 LA, ku udhëtonin 4 të rinj, u përplas me trafik ndarsen. Drejtuesi i mjetit, 28 vjeçari Roland Kacani, ndroi jetë në vendngjarje, ndërsa në spitalin e traumës ka humbur jetën edhe njëri prej pasagjerëve, 25 vjeçari Altin Prendushi. Ndërkohë të plagosur në spitalin e traumës janë 2 pasagjerë, Eduard Lama, 27 vjeç nga Laçi, dhe Bledar Dauti, 31 vjeç nga Tirana, të 2 janë jashtë rrezikut për jetën. Nga deklarimet e bëra për policin nga të plagosurit, 4 të rinj që ishin shok me njëri tjetrin, ishin takuar në Tiranë, ku kishin darkuar dhe më pas ishin nisur drejt Lezhës. Policia bën me dije se dyshohet që mjeti udhëtonte me shpejtësi tepër të lartë. Në një moment, 28 vjeçari Kacani ka humbur kontrollin e mjetit dhe makina është përplasur fuqishëm me trafik ndarsen. Mjeti dyshohet se ka bërë disa rrotullime në rrugë, duke u përplasur fuqishëm disa herë. Kolegët e gjyqtares Fildes Hafizi kanë zhvilluar homazhe në nder të saj në një nga sallat ku ajo zhvillonte seancat gjyqësore. Kolegët kanë shprehur troditje për ngjarjen e rëndë, ndërsa cilësojnë se kjo është një goditje edhe për sistemin e drejtësisë. Një nga sallat ku ka zhvilluar seancat gjyqësore në Shkodër është mbushur me lule, pranë të cilave qëndron fotografia e gjyqtares së vrarë nga ish bashkëshorti, Fildes Hafizi. Kolegë në gjykatën e shkallës së parë, asaj të apelit dhe dhomës avokatisë në Shkodër kanë zhvilluar homazhe në nder të Hafizit, duke shprehur dhimbjen dhe tronditjen për atë që ndodhi, por bashkë me këto, ngjarja cilësohet si një goditje e rëndë edhe për sistemin e drejtësisë. Kjo është një goditje për gjithë shoqërinë në radhë të parë, për shoqërinë shqiptare, e cila duhet kuptoj tashmë sepse emancipimi fillon që në bazën e saj që është familja, një emancipim i cili duhet kuptohet nga gjithë pjesëtarët e familjes, nga bashkëshorti, nga fëmijët, të cilët të kanë të gjithë të drejtat e tyre të vendosin për jetën e tyre dhe të marrin vendime për vete. Pastaj është goditja tjetër që i vjen vetë sistemit. Dhe normalisht nuk kemi fjalë për të thënë për këtë pikë. Fildes Hafizi ka qenë pjesë e gjykatës së shkallës së parë në Shkodër për rreth 7 muajsh, një karrierë që u pre në mes nga ngjarja tragjike e 30 gushtit, kur ajo u ekzekutua në makinë nga ish bashkëshorti Fadil Kasemi. Një zjarr i fuqishëm ka përfshirë territorin e parkut arkeologjik të Antigones në Gjirokastër. Zjarri ka shkrumbuar disa shkure dhe pemë, ndërsa forcat zjarfikse kanë ndërhyrë prej disa minutash për shuarjen e flakëve. Era po favorizon përhapjen e zjarrit në sipërfaqe më të madhe, duke vështirësuar edhe punën e zjarfiksve. Ndërkohë, një zjarr i fuqishëm vjon prej disa orësh në fshatin Rërës në Patos, duke shkrumbuar qindra rrënj ullinj. Zjarri është përhapur me shpejtësi në zonën pyjore, duke vënë në rrezik edhe banesat pranë. Për shuarjen e zjarrit kanë ndërhyrë shërbimi zjarfikës dhe forcat të ndërhyrjes së shpejtë dhe ushtrisë. Pas 23 vite në qelit e Burgut, i dënuari me burgim të përjetshëm për vrasjen e bashkëshortes në vitin 1994, Skënder Birja kërkon lirinë. Ai është kthyer në gjykatën e Krujës, ku ka kërkuar lirimin me kusht, seancë që ka dështuar. Pasi ka kaluar 23 vite në burg, Skënder Birja, një nga të dënuarit më të vjetër në burgun e Fushkrujës, rikthehet në gjykat pasi kërkon lirimin me kusht. I dënuar me burgim të përjetshëm në vitin 1994 për vrasjen e bashkëshortes së tij, 61 vjeçari, paraditën e kësaj teje është paraqitur në gjykatën e Krujës për seancën e parë, e cila ka dështuar. Pasi është pyetur nga gjyqtarja Angjollushe Tahiri nëse kishte një avokat, i moshuari ka deklaruar se nuk ka asnjë mundësi ekonomike për ta paguar. Birja ka qenë i vetëm në sallë dhe asnjë nga të afërmit e tij nuk ishte i pranishëm. Gjyqtarja vendosi që seanca të shtyhej për në 13 shtator e 61 vjeçarit t'i caktohej një avokat nga shteti. Ishte viti 1993 kur Skënder Birja vrau në gjak nxehtësi me thik bashkëshorten, që sipas tij ishte me dikë tjetër.
një ngjarje e shënuar në banesën e prindërve të saj në Tiranë. Krimi u krye vetëm një vit pas martesës së çiftit që nuk kishin fëmijë. Pas kësaj u dënua me burgim të përjetshëm e ka kaluar një jetë në disa burgje të sigurisë së lartë, duke u kthyer në një nga të dënuarit më të vjetër në gjithë vendin. Në një intervistë për News24 dhënë 2 vite më parë, ai deklaroi se ato pak sekonda gjak nxehtësi e çuan në atë krim të tmerrshëm për të cilin u pendua sapo e kishte kryer. Jam bo pishmon pse kom le, jo për atë që kom bo, se aq shumë jam bo pishmon pse kom le. Se mund të ndasha, po momentin po sajnë me motor. Se unë e kësha nda, ta kësha ditë më para, i përka hikë që i punën da dhe unë punën time. Tashmë që ka vuajtur 23 vite në burg, ai kërkon lirimin me kusht. Tatimi progresiv mbi pagën në Shqipëri rëndon më shumë shtresat e varfra dhe të mesme të popullsisë. Është ky konkluzioni i ekspertëve të Fondit Monetar Ndërkombëtar, të cilët në një studim mbi taksën progresive mbi pagën kanë llogaritur se në terma absolut kjo taksë rritet më shumë për ata që paguhen më pak, ndërsa për ata që kanë pagë më të lartë taksa është më e ulët. Fondi Monetar Ndërkombëtar hedh poshtë filozofinë e qeverisjes socialiste mbi tatimin progresiv të pagës, që presupozon mbështetje për shtresat sociale duke ndihmuar të varfrit dhe shtresën e mesme e duke taksuar më shumë të pasurit. Në një studim të publikuar së fundmi nga 2 ekspertë të FMN-s, Ruben Atojan dhe Jasmin Rahman, llogaritet saktësisht se si taksohen në të vërtet pagat e qytetarëve shqiptar. Duke marrë në analizë vendet e Ballkanit Perëndimor, autorët thonë se progresioni i taksave mbi pagën është i ndryshëm në të gjithë rajonin. Por ajo që bie në sy sipas tyre është Shqipëria si një ndër vendet që ka luhatjet më të mëdha të taksimit mbi pagën, siç është ilustruar edhe nga ky grafik. Kjo për shkak të 3 fashave të pagës mbi të cilat bazohet taksa progresive. Sipas këtij studimi të FMN-s, në nivel absolut, tatimi mbi pagën e shqiptarëve është i ndryshëm nga ai në përqindje. Kështu e shpjeguar në përqindje nga qeveria, që nga 0 deri në 30.000 lek paga nuk taksohet, nga 30.000 dhe deri në 130.000 lek taksa progresive është 13% dhe nga 130.000 e lartë norma tatuese është 23%, duket sikur barrën më të rëndë fiskale e kanë ata që paguhen më shumë. Por pikërisht këtë teori e hedhin poshtë ekspertët e FMN-s, të cilët kanë llogaritur se kjo ndarje taksës progresive mbi nivelin e pagave e ka peshën më të madhe mbi shtresën e mesme dhe të varfër të popullsisë. Kjo do të thotë se ata që kanë një pagë nga 50% deri në 167% të pagës mesatare, taksimi është progresiv. Pra në terma absolut, taksa rritet më shumë për ata që paguhen më pak. Taksimi vijon progresiv ndonse në rënje deri në masën e 167% të pagës mesatare. Dhe pas kësaj fashe, sikurse e kanë llogaritur specialistët e FMN-s, taksimi kalon në regresiv, që do të thotë se punonjësit me një pagë më të lartë në terma absolut paguajnë më pak taksa. Liçeni i Tiranës dhe i Bovillës do të kenë një studim konkret nga ekspertë të fushës për rrezikun që i kanoset qytetarëve në rast një situate emergjente nga digat e tyre. Ky studim do të përcaktojë qartë gjendjen e këtyre baseneve, investimet që duhen kryer dhe sinjalizimet për evakuim të popullatës në rast të një situate kritike. Studimi do të përcaktojë edhe shpejtësinë e goditjes dhe zonat që mund të preken. Banorët e Tiranës nuk e njohin rrezikun që mund të kanoset nga 2 digat ajo i liçenit të Bovillës dhe liçenit artificial në rast të një avarie apo dëmtimi të mundshëm. Edhe pse ndërtimi i këtyre digave daton vite shkuar dhe kur banesat janë shtrirë edhe fare pranë këtyre baseneve, asnjëherë nuk ka pasur një studim për valën goditëse dhe shpejtësinë e reagimit që duhet kenë banorët, por edhe strukturat e emergjencave civile. Ujësiellës kanalizimet e Tiranës, të cilat kanë në monitorim këto ymbletësa, kanë hapur garën për një studim mbi këtë rrezik me një fond limit 3.5 milion lek deri më 15 shtator. Diga e Bovillës është një digë e rëndësie të veçantë për shkak të zonave të populluara që ndodhen afër saj. Duke qenë se jemi në këto kushte, ne jemi të detyruar të bëjmë studimin e përhapjes së valës goditëse në rastin kur ndodh një shkatërim potencial i mundshëm me saj. Ky studim në thelb do konsistojë në shpejtësinë e lëvizjes së valës goditëse nëse do ketë një shkatërim të tillë të mundshëm gjithmonë, si dhe në shtrirjen në hapësirë dhe në kohë të saj. Kryeqytetasit frikën nga vërshimi i ujit në banesat e tyre e kanë ndjerë për herë të fundit në vitin 2004 nga hapja e portave nga liçeni i Tiranës, por që ky rast të mos përsëritet, studimi do të përcaktojë nëse do të jetë nevojshme dhe investimet konkrete për planin e alarmit dhe evakuimit.
pas përfundimit të këtij studimi, kujtohet do marrë të gjithë masat e mundshme, që do të thotë nëse ne do kemi nevojë konkrete për investime, patjetër që do kryhen. Aktualisht diga e liçenit artificial të Tiranës dhe diga e Bovillës operojnë në kushtet normale të funksionimit të tyre. Nga ana e stafit tonë kryhen kontrolle të vazhdueshme dhe periodike, dhe këto kontrolle paraqiten dhe raportohen edhe pranë Komitetit Kombëtar të Digave. Sipas raportit të ujësjellës kanalizimeve, shkarkimi i basenit mund të ndodhë në dy mënyra: shkarkimi i sforcuar i plot dhe zbrazje e detyruar e ujëmbledhësit. Raporti që do të hartohet nga ekspertët do të përcaktojë qartë gjendjen dhe mënyrën e reagimit të këtyre dy liçeneve, të cilët aq sa i shërbejnë, po aq edhe mund të dëmtojnë kryeqytetin dhe banorët e tij. Shkatërimi në malin e Tomorit ka prekur edhe zonat e mbrojtura duke zhveshur totalisht nga bimësia. Inspektorati i Mjedisit dhe Pyjeve ka penalizuar 4 subjekte të palicencuara të gurit dekorativ që ushtronin aktivitetin aty, ndërsa dëmet e lëna janë kolosale. Kjo është pamja e malit të Tomorit, dikur i gjelbëruar nga pishat e shumta, e sot i zhveshur totalisht nga bimësia. Shkak për këtë është bërë shfrytëzimi pa kriter nga subjektet e palicencuara të gurit dekorativ. Dëmet nga viti në vit janë kolosale, duke zhdukur totalisht kullota të tëra me gjelbërim. Sipas drejtorit të Inspektoratit të Mjedisit dhe Pyjeve për qarkun e Beratit, janë marrmasa penalizuese për subjektet e palicencuara që ushtronin aktivitetin e tyre në zonat e mbrojtura. Janë bërë kontrole të erëpashershme, aty ka subjekte të cilat janë të licencuara nga ana e autoritetet kompetente për të dhënë lejet dhe licencat për kace. Nga kontrolet e kryera dhe në zonën e mbrojtur, kemi disa raste të cilat i kemi kapur dhe i kemi çuar për ndjekje penale. Pranë zonave të mbrojtura kemi 4 raste të cilat janë kapur në zonë të mbrojtur dhe janë marrë masat ku janë çuar për ndjekje penale pranë prokurorisë Beratit. Dhe është marrë dhe masa e vlerës dëmit, të cilat janë vlera të konsiderueshme. Përgjatë gjithë rrugës drejt majës së malit të Tomorit, has gropa të mëdha, pothuajse të kthyer në humnera gjigante, ku pllakat e gurit janë hedhur rrëmujshëm nëpër livadhe, e ndërsa mali i Tomorit degradohet, askush nuk mban përgjegjësi. Segmenti i unazës së madhe pranë pallatit me shigjeta është thuajse i përfunduar dhe pritet që në fundjavë të hapet për automjetet me synimin që tul sadopak trafiku në kryeqytet, i cili pritet të kap majat në datën 11 shtator, kur dhe nis viti i ri mësimor. Por për ekspertin e sigurisë rrugore Artur Sulçe, rreth rrotullimi i ndërtuar poshtë mbikalimit është i pastudiuar dhe nuk i zgjidh problemet e trafikut, pasi nuk plotson standardet e sigurisë për këmbësorët, biçiklistët dhe ciklomotorët. Pas më shumë se 4 vite, zvarritje, probleme, sot segmenti unazës madhe që nis nga fabrika e miellit deri tek mbikalimi i urës së Lidës mund të quhet i përfunduar. Dhe pikërisht ato probleme që në Zanafill, sikundër ka qenë mungesa e fondeve, problemet me shpronësimin, por edhe problemet teknike që lindën që në Zanafill mund të quhen e shkuar. Edhe me shumë gjas, në datën 10 shtator do të inaugurohet. Por çfarë mendojnë ekspertët e sigurisë rrugore? Sa ky segment i ri do t'i ndihmojë trafikut kaotik, që pritet të nisë pikërisht në datën 11 shtator me nisjen e sezonit të ri arsimor. Artur Sulçe, ekspert i njohur i çështjeve të sigurisë rrugore, shpreh rezerva të mëdha për mënyrën se si është konceptuar rreth rrotullimi poshtë mbikalimit, ku thotë se mungojnë standardet më elementare të sigurisë. Pjesa e poshtme nuk është brenda parametrave që kërkohet, nuk është marrë parasysh numri i mjeteve, fluksi. 2 mjetet që hyjnë në degë të ndryshme, do duhet që këto ta shikojnë në një distancë të përcaktuar. Ky trekënd zhdukshmërie nuk është respektuar dhe për mjetet tip kamion apo dhe autobus. Për masat e tyre zën 2 korsi, pra nuk është projektuar me atë rrezën e përcaktuar në mënyrë që mos të kapi dhe korsin tjetër. Në vend të shfryrjes së trafikut, Sulçe pretendon të kundërtën, duke vënë në alert strukturat përgjegjëse se ka një rrezik të shtuar që kërcënon jetën e këmbësorëve, biçiklistëve dhe përdoruesve të motorrit, sa herë që futen në këtë rreth rrotullim. Nëse një kamion ose autobusi nuk do ketë pasqyra të vendosura
sipas normave Bashkimit Evropian. Ai nuk mund ta konstatoj as biçiklistin, as motociklistin dhe as këmbësorin, dhe këta janë të destinuar që të hyjnë në përplasje. Për ekspertin është e gabuar të ndërtosh rreth rrotullime në vend të një nënkalimi në një nyje trafiku që shkelet nga 40.000 automjete në ditë. Nuk ka vend që të jetë rreth rrotullim, por do të jetë nënkalim ose mbikalim. Pjesa e mbikalimit nuk do të ketë ndikim mbi trafikun, thot Sulçe, që analizon se njerëzit që hyjnë në Tiranë me automjetet e tyre si nga periferia dhe rrethet, priren të shkojnë në qendër. Për të hyrë në qendër, o do kalosh me rrugën e Kavajës, o do kalosh me rrugën e Durrësit. Në rrugën e komunës Parisit nuk e shans, është shumë e vështirë, shkëmben 2 mjete. Jo më të ketë fluks. Pra niveli shërbimit në këtë zonë për të hyrë pasaj në qendër është shumë e vështirë. Zgjidhja sipas ekspertit do duhet të ishte ndërtimi i linjës së dedikuar të transportit publik urban, si dhe ndërtimi i një nënkalimi në vend të rreth rrotullimit. Projekti Unazës së Madhe të Tiranës parashikon një rrugë të gjatë afër 22 kilometra, me 4 korsi nga 2% lëvizje. Deri më tani mund të konsiderohet e përfunduar, gjysma e gjatësisë së saj. Prej vitesh ishte kthyer në një shqetësim serioz për banorët, por edhe për turistët e shumë që vizitojnë Pogradecin e Lastgushit. Në prag të përfundimit të rehabilitimit, Unaza e këtij qyteti do të transformohet në një rrugë moderne, duke i dhënë hov zhvillimit të turizmit në këtë zonë. Prej vitesh ishte e shndruar në ankth për banorët, por sot Unaza e qytetit të Pogradecit po transformohet ditë pas dite. Problematikë ndër vite dhe në gjendje krejtësisht të amortizuar, Unaza e Pogradecit do të kthehet në një rrugë moderne, me trotuar, sistem drejtimi dhe gjelbërimi i aksit në të gjithë gjatësinë e tij. Banorët të cilët preken nga projekti do të shpronësohen sipas ligjit. Segmenti përfshin Unazën e Pogradecit, gjithashtu edhe pjesën e segmentit qafë-ploqës që lidhet me mënyrën që do të ndërtohet sipër. Në segmentin e qafë-ploqës është ndërtuar pjesa e rrugës kryesore, ku ka mbaruar asfaltimi dhe po vazhdoj me vizimin dhe me sinjalistikën, ndërkohë shumë shpejt do të fillojë dhe ka filluar asfaltimi i Unazës Pogradecit dhe po vazhdojmë dhe me punimet tjera në vazhdimsi. Veprat e artit gati janë mbyllur totalisht, ndërkohë që Unaza e Pogradecit janë mbyllur 1 kilometër 600 të parë, kanë mbetur edhe 2 kilometra dhe përfundon komplet dhe Unaza e Pogradecit. Po vazhdohet dhe për listën e shpronësimeve për pjesën që ka projekti që po ndërtojmë, është në vazhdim e sipër. Për banorët mori fund tortura e pluhurit dhe rrugës së shkatruar. Tani një shumë mirë, se nga pluhur të tonë, ka vazhduar rruga mirë, edhe puna i bën me cilësi, dhe ta jemi të kënaqur. Rehabilitimi i rrugës pritet të ketë ndikim për turizmin dhe bizneset që pozicionohen përgjatë segmentit. Investimi prej 8 milion euro i Fondit Shqiptar të Zhvillimit parashikon rikualifikim të plot urban të zonës, ku do të kalojë gjurma e rrugës me gjatësi totale prej 8 kilometrash. Pas 3 muajsh mungesë të formimit të institucioneve të Kosovës, kuvendi ka zgjedhur kryetarin e PDK-s Kadri Veseli në drejtim të parlamentit. Përzgjedhja e Veselit në krye të kuvendit është bojkotuar nga deputetët e vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Seanca për votimin e qeverisë u paralajmërua se do të thirret të shtunën. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, është zgjedhur kryetari i kuvendit, post i cili ka ardhur pas një sër dështimesh të seancave konstituive për shkak të mungesës së kuorumit. Zgjedhja e Veselit në krye të kuvendit të Kosovës ka pasuar negociatat e gjata politike ndërmjet PDK-s, AK-s, Nismës dhe fillimisht me Aleancën Kosova e Re dhe në fund me pakicat serbe. Kosova nuk ka kohë për të humbur, ndërsa institucionet e reja duhet të shpejtojnë me reformat, integrimet europiane dhe zhvillimin ekonomik, ka thënë kryetari sapo zgjedhur i kuvendit Veseli. Si në legislaturën e kaluar, do të përpiqem që zyra e kryetarit të kuvendit të pasqyroj vullnetin e qytetarëve tanë për unitet kombëtar, për bashkëpunim dhe mirëkuptim mes forcave politike parlamentare. Në radhë të parë, ajo që presin nga ne qytetarët është situata dhe kaluara të i takojnë vetëm të shkuarës. Qëllimi i tij është bojkotuar nga vetëvendosja dhe lidhja demokratike e Kosovës. Veseli tha se u takon këtyre institucioneve të përmbyllin shumë çështje të hapura që kërkojnë vendime përgjigje, duke përfshirë dhe demarkacionin me malin e Zi. Ai kërkoi reforma në arsim, shëndetësi, qëndrime unike për formimin e ushtrisë së Kosovës, dialogun me Serbinë dhe reformat europiane. Po ashtu deputetët kanë votuar dhe nën kryetar të rinj
të cilët përbëjnë kryesinë e re të kuvendit. Nënkryetar janë zgjedhur Xhavit Haliti nga Partia Demokratike e Kosovës, Aida Dorguti nga Lëvizja Vetëvendosje dhe Kujtim Shala nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Seanca për votimin e qeverisë u paralajmërua se do të thirret të shtunën. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi përmes një shkrimi në faqen e tij në rrjetin social Facebook ka njoftuar se ka mandatuar kreun e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinajn, për formimin e qeverisë së re të Kosovës. Sapo pranova propozimin nga koalicioni fitues i zgjedhjeve të 11 qershorit, i cili ka siguruar shumicën e votave në parlament për caktimin e mandatarit të ri të qeverisë së Kosovës. Duke u bazuar në kompetencat e mia kushtetuese përmes një dekreti, kam caktuar zotin Ramush Haradinaj si të mandatuar për formimin e qeverisë së re të Republikës së Kosovës, i propozuar nga ky koalicion, thuhet në njoftimin e presidentit Thaçi. Prej sot nis procesi i transferimeve nga njëri universitet në tjetrin. Kolegji Universitar Luarasi ka dyert e hapura për të mirëpritur studentët e rinj për të realizuar të gjitha ato pritshmëri që i bën të ndryshonin mjedis universitar. Ndërkohë, një fluks regjistrimesh ka në raundin e parë sipas drejtuesve të Luarasit. Vijojnë regjistrimet e raundit të parë pranë Kolegjit Universitar Luarasi. Rektori i Luarasit, profesor Arben Malaj, thot se deri më sot në raundin e parë të regjistrimeve, niveli maturantëve si dhe shtrirja gjeografike e tyre ka qenë më i lartë në krahasim me vitet e kaluara. Dëshiroj të theksoj se Luarasi vazhdon të ketë një vlerësim maksimal lidhur me kredibilitetin akademik, ka ardhur gjithnjë në përmirësim cilësia e studentëve që përzgjedhin Luarasin. E dyta është rritur gjeografia, pra gjithnjë më tepër maturantët shqiptar tashmë janë njohur me këtë mundësi konkrete që Luarasi është një avantazh për ta, dhe e treta është një rritje e përgjithshme e preferencave në të dy shtyllat kryesore të Luarasit, në fakultetin juridik dhe atë ekonomik. Stafi akademik i Luarasit është tërësisht i angazhuar duke pritur maturantët për t'u dhënë orientime të sakta se çfarë hapash duhet të ndjekin për procesin e regjistrimit, pasi jo të gjithë janë të mirë informuar. Duke patur parasysh shkallën e njohjes së procesit me shumë faza dhe 9 faza, mendoj se ata duhet të jenë të kujdesshëm dhe do të kenë asistencën tonë edhe në përfundim të fazës së parë, por edhe në nisjen dhe përfundimin e fazës 2 të regjistrimeve. Stafi akademik i Luarasit ka qenë në do të jetë në dispozicion të maturantëve tanë, një pjesë e cilët nuk e njohin sakt procesin e regjistrimit, për t'i ndihmuar në përzgjedhjen e tyre përfundimtare. Përveç regjistrimeve, prej sot nis edhe procesi transferimeve nga njëri universitet në tjetrin. Luarasi në përputhje me parimet e kartës së Bolonjës pranon transferime të studentëve në vitet të ndërmjetëse nga shkollat e tjera universitare, publike ose jo publike. Për të gjithë interesuar që dua të transferojnë studimet pranë Kolegjit Universitar Luarasi, nga data 7 deri në datën 19 shtator, zhvillohet procesi i aplikimit për transferim. Njëkohësisht, studentët e cilët duan të ndjekin një program studimi mund t'i drejtohen sekretarive mësimore të Kolegjit Universitar Luarasi për të përzgjedhur sërish nga data 7 deri në datën 19 një program të dytë studimi. Procesi i transferimit është një proces i rëndësishëm. Për të gjitha informacionet e nevojshme të interesuarit mund t'i drejtohen sekretarive mësimore të Kolegjit Universitar Luarasi, ku dorëzojnë dokumentacionin i cili më pas vlerësohet nga komisionet e ngritura pranë dekanateve të këtyre fakulteteve. Nëse ndiheni të pasigurt në zgjedhjen e universitetit apo doni një deg të re që nuk ofrohet në universitetin ku jeni aktualisht, eksperjenca e re transferimit të studimeve sipas drejtuesve të Luarasit mund t'ju jap një perspektivë të re të jetës studentore. Kolegji Universitar Luarasi ka dyert të hapura për të mirëpritur studentët e rinj për të realizuar të gjitha ato pritshmëri që i bën të ndryshonin mjedis universitar. Afati përfundimtar i procesit të transferimeve është data 19 shtator. Kërkesat për regjistrimin e fëmijëve në kopshte dhe çerdhe publike janë rritur së tepërmi dhe ndër 8 kërkesa është regjistruar vetëm një fëmijë. Bashkia e Tiranës po riparon ambientet e godinave ekzistuese dhe po ngre godina të reja për të përballuar me cilësi fluksin e fëmijëve. Kryebashkiaku kërkoi edhe ndihmën e komunitetit për vijimsinë e funksionimit të këtyre institucioneve. Bashkia e Tiranës po përfundon punimet rikonstruktuese në kopshtin 18 në rrugën Mihal Grameno në kryeqytet, ndërsa projekti parashikon edhe ngritjen e disa mjediseve të reja krahas atyre ekzistueseve. Kreu i bashkisë Erion Velia që inspektoi punimet
Tha se pas kësaj do ulet edhe ngarkesa në kopshtet e tjera rreth tij. Kësaj herë jam disafish më i lumtur, sepse kopshti i fundit në buqetën e kopshteve që ne kemi rregulluar në Tiranë, qëllon që është kopshti im. Siç e thon asaj shprehjes, Pucari këpucë vetë e rregullon fund, edhe kopshti im fakt po rregullohet i fundit. Sipas kryebashkiakut, veç rikonstruksionit të godinave dhe ambienteve ekzistuese, po punohet edhe për hapjen e disa çerdheve dhe kopsheve të reja në ato zona ku ka edhe nevojë më të madhe dhe ku këto institucione mungojnë, veçanërisht në zonat rurale. Kjo pasi janë rritur ndjeshëm kërkesat e qytetarëve për të çuar fëmijët në kopshte dhe çerdhe publike. Raportet janë 8-1 për një vend në kopsht publik ka 8 kërkesa. Sigurisht që përsa kohë që ka vetëm një vend për çdo 8 kërkesa, 7 do mërziten. Po ajo që kemi bërë me shumë kujdes është që t'i japim prioritet atyre që prej kushteve ekonomike, prej rrogave modeste, prej situatës sociale që kanë familje, të kenë pak prioritet dhe të ndjejnë dorën e ndihmës së bashkisë. Kryebashkiaku kërkoi dhe ndihmën e komunitetit për vimësinë e funksionimit të kopsheve dhe çerdheve publike, pasi siç tha ai gjithçka ka një kosto financiare, për të cilën bashkia është e përgatitur ta përballojë. Pra për çdo 1 lek që paguan dikush në shërbimin publik të kopshtit dhe çerdhes, bashkia vë 7 ose 8 lek. Do të thotë që jemi në një situatë ku një pjesë e madhe e taksave të bashkisë shkon vetëm për të subvencionuar këto shërbime. Ministria e Arsimit me një udhëzim të fundit këtë javë ka nisur shpërndarjen e teksteve falas për fëmijët e komunitetit egjiptian në Durrës. Mbi 1000 fëmijë të këtij komuniteti përfitojnë nga ky vendim, ndërkohë që shumë prej tyre nuk kanë shkuar asnjë ditë të vetme në shkollë. Apeli i vogëlushes 7 vjeçare Paloma në emër të mbi 1000 fëmijëve të komunitetit egjiptian për t'u pajisur me libra falas nuk ra në vesh të shurdhër. Ajo dhe të gjithë fëmijët e këtij komuniteti në Durrës në këtë vit të ri shkollor do t'ju gëzohen bankave të shkollës, pasi ka nisur shpërndarja falas e teksteve. Çdo prind mund t'i tërheqë librat pranë shkollave ku regjistrojnë fëmijët. Falas këto përfitojnë komuniteti egjiptian, që ju kanë bërë lista drejtoria, kjo lista mbi 90% e 3-4 që i kanë marrë gjithë. Pa lek libra që janë të rimorsueshme. Në Durrës është ngritur një grup pune për verifikimin e fëmijëve të komunitetit egjiptian, ku shumë prej tyre nuk kanë shkuar asnjë ditë të vetme në shkollë. Për komunitetin egjiptian ka një VKM të qeverisë shqiptare, janë mbi 1000 sa fëmijë në qytetin e Durrësit. Ka dhe probleme që në disa shkolla nuk po jepen librat rregullisht, po megjithatë themi së shpejti me darjen e Durrësit do ta zgjidhim këtë problem. Për të zbatuar VKM-ja për komunitetin egjiptian. Është ngritur një grup pune ku janë punonjës social dhe psikolog, dhe po i bëjmë thirrje që të paraqitet pranë shkollave për të tërhequr librat, për të vazhduar shkollën. Librat janë falas, pasi dhe pagesë. Ky vit shkollor pritet të jetë ndryshe për fëmijët e komunitetit egjiptian. Ata do t'i gëzohen bankave të shkollës, ashtu si të gjithë fëmijët e tjerë. Kardinali shqiptar Ernest Roshani Simoni me dekret apostolik të posaçëm të Atit të Shenjtë Papa Francesku shenjtëroi katedralen e Prishtinës Nën Tereza. Në ceremoni ishin të pranishëm presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, kryegjyshi botror Haxhixhede Edmond Brahimaj, si edhe personalitete nga gjithë bota. Të nderuar teleshikues dhe ju dashur bashkëkombës, kudo që ndodheni, në gjithë fatrat tona shqiptare, këtu në katedralen. Një prelut, një lavdi për gruan, për nënën që sfidoi dhëmbjen për buzjen, që kërkoi të mos avrisin njerëzve dhe atë pak buzëqeshje, për nënën që u tha të gjithëve se varfëri nuk e ka bërë Zoti, por unë e ti, egoizmi ynë, vetëm dashuria do ta bëj botën më të mirë dhe njerëzit më të mbar. Fuqia hyjnore Nën Terezës, edhe pse është bie gjakut dhe kombit ton, mlodhin në katedrale qindra vet nga gjithë kombi, nga shumë vende të botës, për të marrë pjesë në shejtrimin e katedrales së Prishtinës që mban emrin e saj. Ritet e kësaj simfonie madhështore shejtrimit filluan me bekimin e popullit me ujin e bekuar. Përmes emocioneve, kardinali Ernest Roshan Simoni, delegati i posaçëm apostolik i Atit të Shenjtë, tha: Një hyrje madhe, shnetën qiell. M'duket se zoja beku me nëna Krishtit, me nënën Terezën, me turmat anqëve, kanë zbrit mes nesh, me na pron lajmin e madh. Ejni vllazën e votra, vllazën kosovar shqiptar, besnik të Zotit et adhut. Pika kulminante e kësaj ceremonie të shenjtë madhështore ishte relika Nën Terezës, një pikë gjaku e saj, dhuratë që kardinal Roshani i dorëzoi peshqvit të Kosovës i Zot Don Gjergjit. Kjo pikë gjaku, simbol i ardhjes së Nën Terezës në mesin e popullit të Kosovës, të kombit dhe gjaku saj, do ta bëjë dhe do ta mbajë atë gjithmonë të gjallë dhe të përjetshme.
Duke uruar në këtë ceremoni të shenjtë, presidenti i Kosovës, zoti Hashim Thaçi, tha: "Kjo katedrale është shtëpi e Zotit, por është edhe shtëpi e qytetarëve të Kosovës. Uroj që kjo katedrale për sot e për jetë, që përkujtoj fëmijëve tanë dhe gjithë gjeneratave që vinë se kush ishte Shën Tereza. Një nën e tokës shqiptare pati zemrën e madhe për tërë botën." 30 dhuratat që i mësot Don Gjergji kishte përgatitur për atë në shtej Papa Franceskun ishin si një devocion për të, për vlerësimin dhe njëherë të kësaj gruaje, kësaj bie të madhe të kombit ton. Kjo katedrale do të përcjellë në kohra rrezatimin e shkëlqimit të lavdisë së dhe të madhështisë së gjenezës shqiptare. Presidenti Ilir Meta priti sot një takim të veçantë eminencën e tij kardinalin Ernest Simon Troshani. Presidenti Meta e uroi kardinal Simonin për përmbushjen me sukses të misionit papnor si i dërguar jashtëzakonshëm dhe kryesues i liturgjisë së shenjtë në ceremoninë e shugurimit të katedrales Shën Tereza në Prishtinë. Kreu i shtetit vlerësoi marrëdhëniet shumë të mira mes Shqipërisë dhe Selisë së Shenjtë dhe shprehu sërish mirënjohjen për urimin e Papa Franceskut me rastin e zgjedhjes së tij presidenti i Republikës. Duke u ndalur veçanërisht në rolin e posaçëm të kardinalit Simon për forcimin e besimit, paqes, vllazërisë, begatisë dhe dashurisë mes shqiptarëve, e siguroi eminencën e tij për mbështetjen e presidentit në misionin e tij të shenjtë në shërbim të Zotit dhe të kombit shqiptar. Realiteti virtual shpalos spektaklin e qytetërimit të lashtë romak. Një ndër krijuesit e kësaj teknologjie, italiani Alessandro Furlan, thot se restaurimi virtual i siteve më të famshme arkeologjike fton publikun drejt trashëgimisë arkeologjike, por edhe gjeneron të ardhura nga turizmi kulturor. Teknologjia më e fundit e realitetit virtual të bën të zhytesh në qytetërimin e lashtë romak dhe në tërë spektaklin e tij. Dashuria për artin dhe historinë ka bërë që eksperti i skenografisë virtuale Alessandro Furlan së bashku me ekipin e tij të krijojnë disa site të trashëgimisë arkeologjike italiane, si Pompei apo Roma e lashtë. Videot virtuale dërgojnë shikuesin përmes qytetit, këtu e 320 vjet përpara Krishtit. Alessandro Furlan, i ftuar nga Instituti Italian i Kulturës, ka prezantuar për të apasionuarit arkeologjisë projekcionet virtuale dinamike dhe tërheqëse të rindërtimit të siteve arkeologjike të vendosura në një bazë strikte shkencore. Realiteti virtual i këtyre projekcioneve është një mjet i fuqishëm studimi dhe verifikimi që u ofrohet historianëve, arkeologëve dhe arkitektëve. Furlan thot se restaurimi virtual i siteve më të famshme arkeologjike në Itali jo vetëm fton publikun drejt trashëgimisë arkeologjike, por edhe gjeneron të ardhura nga turizmi kulturor. E këtu Shqipëria duhet të mbajë shënime. La possibilità di avere una restituzione. Publikut e veçanërisht të rinjve ju jepet mundësia të shikojnë të shkuarën. Kjo është e rëndësishme nëse ti shikon të shkuarën e kupton. Nëse kupton ti e do dhe e mbron atë. Realiteti virtuale bën interesante historinë për njerëzit. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për ne mesdhetarët. Edhe në Shqipëri mund të aplikohet kjo teknologji e re pasi turizmi kulturor sjell para dhe sjell investitor. Mendoj se turizmi kulturor do të sjellë jo vetëm para, por do të rivlerësojë historinë duke e mbrojtur atë. Furlan, themeluesi një studioje mjaft të njohur në Itali, ku ka patur bashkëpunime edhe me gjigantët mediatik botror si National Geographic, beson se arti, historia dhe teknologjia veprojnë në një dialog të vazhdueshëm midis tyre. Kristian Panucci analizon takimet që Shqipëria zhvilloi kundër Liechtensteinit dhe Maqedonisë. Trajneri kombëtarës pranoi faktin se mund të ketë gabuar me lojtarët që hodhi si titullar, por kjo për faktin se e njihte pak ekipin dhe se ishte shumë i kushtëzuar nga forma e tyre fizike. 4 pikë në 2 ndeshje dhe me një objektiv të blinduar, Kristian Panucci buzëqesh pasi aventura e tij në kombëtare mund të shkonte edhe më keq, në një kohë kur e njihte pak grupin dhe lojtarët nuk kishin në kushte të mira fizike. Në analizën post Liechtenstein dhe Maqedoni, tekniku i kombëtares në përfundim është i kënaqur. Adesso conosco molto di più i miei giocatori. Tani njoh më shumë lojtarët e mi, duke cilësuar një moment delikat të sezonit sepse është vetëm fillimi dhe shumë lojtarë në klubet e tyre kanë vështirësi të luajnë. I friksohesha këtyre 2 ndeshjeve për këto faktor, për kondicionin fizik të skuadrës. Për atë që i takon 2 ndeshjeve në fund jam i kënaqur.
Ajo që ishte e qartë për të gjithë në këto dy takime, Shqipëria ndryshoi qasje vetëm pas pjesës së dytë. Një detaj të cilin Panuçi nuk përpiqet ta fsheh. Mund të themi çfarë të duam, mund të them se kam gabuar sepse jam njerëzor. Unë jam përgjegjës i skuadrës, duhet marr përgjegjësitë e mia. Më pyetet nëse mendoj që kam gabuar. Mund ta shohim në shumë mënyra. Mund të them se bëra një zgjedhje që e njihja pak skuadrën. Nëse nuk do ta kuptoja, do të vazhdoja ashtu, por isha i ndërgjegjshëm që makina nuk funksiononte. Tekniku i kombëtarës nuk dëshiron të vendosë objektiva për dy sfidat të fundit kualifikuese kundër Spanjës dhe Italisë, por u mjaftua duke sjellë në kujtesë barazimin e Francës kundër Luksemburgut. Panuçi u kthye sërish çështjes Cikaleshit, duke mos shfaqur asnjë pendes për mos grumbullimin e tij. Në fund, ajo që ka rëndësi për të është serioziteti dhe respekti për familjen e kombëtares. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Për shumë të tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt, mund të ndiqni transmetimet e News24 dhe Radio Shqiptare, ndërsa mund të lexoni online gazetën shqiptare. Ndajemi këtu natën e mirë. Mirupafshim.